Përshëndetje, unë jam Aida Kadiu dhe punoj në Intesa San Paolo Bank Albania. Sot do të flasim në lidhje me informacionin para kontraktor dhe do të flasim edhe për regjistrin e kredive. Çfarë është informacioni para kontraktor? Bazuar në rregulloret e Bankës së Shqipërisë, të gjitha bankat i paraqesin konsumatorit nëpërmjet një shkrese ose në mënyrë elektronike një informacion të detajuar dhe të rëndësishëm që lidhet me kushtet ekonomike të kredisë. Ky informacion i jepet klientit përpara se ai të nënshkruajë kontratën e kredisë në mënyrë që çdo klient të ketë njohuri të plota lidhur me kostot e kredisë. Informacioni para kontraktor përfshin llojin e kredisë, hipotekore, konsumatore e të tjerë. Përfshin vlerën totale të kredisë ose kufirin e saj në rastet e paradhënies bankare dhe kartës së kreditit, si dhe monedhën e kredisë. Përfshin kushtet për lëvrimin dhe për tërheqjen e klientit nga marrëveshja e kredisë, kozgjatjen, pra afatin e kontratës së kredisë, normën efektive të interesit. Informacioni para kontraktor përfshin gjithashtu këstet dhe tabelën e amortizimit të kredisë, pra planin e shlyerjes së kredisë. Normën minimale të interesit në rastet kur ajo është aplikueshme, si edhe disa aspekte të tjera të rëndësishme ligjore, të cilat lidhen me kredin. I gjithë ky informacion që mundësohet nga banka tek të gjithë klientët, u jep mundësi atyre që jo vetëm të njihen paraprakisht me kostot e kredisë dhe kushtet e saj, por edhe që të krahasojnë kostot e ofertave të ndryshme që ofrojnë bankat, duke mundësuar kështu që edhe ata të zgjedhin ofertën më të favorshme në treg. Çfarë është regjistri i kredive? Regjistri i kredive është një bazë elektronike e të dhënave të kredimarzve të sistemit bankar dhe financiar shqiptar. Banka e Shqipërisë është institucioni i cili administron gjithë këtë sistem. Në momentin që klienti aplikon pranë një banke për të marrë një kredi, nënshkruan edhe një dokument i cili i jep të drejtën bankës ku ai aplikon që të kërkojë apo edhe që të raportojë tek regjistri i kredive të dhënat që lidhen me statusin dhe ecurinë e kredisë së klientit. Po cili është informacioni që gjenerohet për kredimarrësin në këtë regjistër? Regjistri i kredive gjeneron raportin e kredimarrësit me informacionin mbi shumën e kredisë, shlyerjet e saj, shumat e vonuara, garancitë e vëna për të, të dhëna për kredit në të cilat kredimarrësi shfaqet si person i lidhur, klasifikimin e kredisë. Ky regjistër shmang kalimin e kredimarrësve nga njëra bankë te tjetra pa deklaruar detyrimet e tyre të mëparshme mbi kreditë e marra. Regjistri i kredisë ndihmon bankat që të shkurtojnë kohën, por edhe kostot e procesit të kreditimit. Në sajt të këtij regjistri, çdo bankë apo institucion tjetër kreditdhënës është në gjendje që të vlerësojnë më mirë klientët, bazuar në aftësitë paguese, garancitë dhe besueshmërinë e tyre. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Shihemi në edicionin e ardhshëm. Bashkë miru pafshim.